Kurani e lavdëron diturinë dhe dietarët. Ky është një argument i fortë. Këtë e tregon edhe ajeti më sipërm, duke i përmendur ata para besimtarve, ndërsa në ajetin e mposhtëm dietarët janë përmendur pas engjëjve. Allahu dëshmon, e po ashtu edhe engjëjt, edhe njerëzit e dijes, se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç ti, duke mbajtur drejtsinë. S'ka zot tjetër përveç atij, të plot fuqishmit, të urtit. Një argument tjetër që është kallëzues i vlerësimit që i bën Zoti dijes dhe lavdërimit ndaj mirësisë dhe virtytit të saj, është se e ka urdhëruar profetin që kur ti lutet atij, ti kërkoj shtimin e diturisë së vet. I lartësuar qoftë Allahu, sonduesi i vërtet. Mos nxito për ta lexuar Kur'anin para se të përfundoj shpallje e tij dhe thuaj o Zoti im, shto ma dijenin. Dituri